Nëse doni të kuroni një nga problemet më të përhapura, ju duhet të merrni 3 gjethe fiku dhe t'i përgatisni ato në këtë mënyrë. Fiku është një frut i shishëm i ëmbël i familjes botanike, ku bëjnë pjesë edhe manat. Fiq mund të konsumohen të freskët, të thatë, të pjekur në furrë ose në zgar. Fiq gjithashtu shoqërohen me gjethet me ngjyrë të gjelbër të çelët me një formë shumë të veçantë. Ekspertët i përshkruajnë këto gjethe si të pasura në vlera ushqyese dhe shëndetësore. Në fakt, gjethet e fikut mund të transformohen në një ushqim të shishëm dhe plot avantazhe shëndetësore. Ja përse gjethet e fikut vlen të konsumohen për shëndet të mirë, si dhe për sëmundjet që ato luftojnë në organizëm. Diabeti. Sipas të dhënave, ngrënia e gjetheve të fikut ofron një sër përfitime shëndetësore, sidomos kundër diabetit. Nëse një pacient që vuan nga kjo sëmundje konsumon gjethet e fikut, atëherë do të vërë një ulje në sasinë e insulinës të nevojshme për organizmin. Në këtë mënyrë pacienti mund të injektojë më pak insulin, një proces i kushtueshëm që zgjat në kohë. Gjethet e fikut konsumohen në formën e çajit, por edhe si pjesë të sallatrave të ndryshme. Gjethet e fikut ulin nivelin e trigliceriteve, yndyrnat e akumuluara në organizëm. Ndonse një pjesë e trigliceriteve janë të nevojshme për shëndetin dhe funksionet e trupit, niveli i lartë i tyre rrit ndjeshëm rrezikun e shfaqjes së obezitetit dhe sëmundjeve të zemrës. Vaktet e pasura me gjethet e fikut paksojnë këto rreziqe duke ulur nivelin e trigliceriteve. Kura të ndryshme shtëpiake. Gjethet e fikut përdoren në një sër kurash shëndetësore të përgatitura këto në kushtet e shtëpisë. Ekspertët rekomandojnë përdorimin e këtyre gjetheve kundër kushteve të ndryshme shëndetësore, të tilla si bronshiti dhe ulçera. Çaji i gjetheve të fikut për sëmundjet kardiovaskulare. Sipas të dhënave, çaji me gjethe fiku është i dobishëm për problemet kardiovaskulare dhe për njerëzit që vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut. Por si ta përgatisim atë? Për përgatitjen e këtij çaji duhet të zjeni gjethet në ujë për 15 minuta. Mund të përdorni gjethet të njoma, por edhe gjethet të thata. Nëse vuani nga bronshiti, zjeni 3 gjethe fiku, nëse dëshironi, mund të ambëlsoni me pak mjalt. Ndërsa për ulqerën duhet të përtypni dhe të konsumoni 2 gjethet të plota fiku në ditë.